Deputetet e Partisë Demokratike kanë vendosur në dakordësi të plot djegjen e mandateve. Për këtë qëllim është ngritur një grup pune i cili do të vendosë teknikalitetet të cilët do të ndiqen për këtë hap. Duke mbështetur plotësisht zgjidhjen politike të ofruar nga Opozita Bashkuar, të një qeverie tranzitore të gatshme për ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojnë zgjedhjet e lira të ndeshme dhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë e hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme të parakoshme parlamentare, vendosi unanimisht djegjen e mandateve parlamentare të Partisë Demokratike në kuvendin e dalë me votat e krimit dhe mafias në zgjedhjet e manipuluara të 25 qershorit 2017. Vendimi ka paraprirë një diskutimi prej 3 orësh në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ku të gjithë deputetët kanë dhënë pikpamjet e tyre mbi propozimin e Bashës për lënjën e mandateve. Sali Berisha, i cili më shumë se një vit më parë ka propozuar djegjen e mandateve, ka theksuar se kjo është e vetmja formë për të ndaluar kryeministrin Edi Rama. Burime theksuan se në mënyrë figurative, ai është shprehur se Ramën o e ndalin qytetarët ose plumbin në ball, duke shtuar se në kohën që opozita diskuton, kryeministri ka filluar që tani blerjen e votave për zgjedhjet vendore. Në grup kishte edhe deputet skeptik, të cilët, edhe pse janë rreshtuar pro djegjes së mandateve, kanë ngritur pikpyetje mbi mënyrën se si do të zhvillohet ky proces. Deputeti Myslim Urizi është shprehur skeptik për efektin që do t'i jap djegje e mandateve, ndërsa deputeti Flamur Noka ka kërkuar që djegje e mandateve të shtrihet edhe te kryetarët e bashkive dhe këshillat bashkiak, kërkesë kjo që nuk u mor në shqyrtim nga grupi. Pritet që të martën, kryetari Partisë Demokratike të mbledh këshillin kombëtar për t'i komunikuar vendimin, ndërsa në Selin Blu është ngritur një grup pune me njohës të mirë të ligjit për teknikalitetet e lënjes së mandateve.